Kemi në studio miq të radh për të diskutuar në fakt rreth krimtarisë së një poetit mirë njohur shqiptar i cili para pak ditësh për shkak një sëmundje të pashërueshme në moshën 74 vjeçare humbi jetën. Ne referohem pikërisht të figurës së njohur për të gjithë ne, poetit Bartur Londo, ndaj do doja të cilësoja edhe faktin që ka qenë autori 14 vëllimeve poetike dhe prozave, botimin e cilëve nisi afro 50 vite më parë. Gjithsesi detajet e tjera kur referohemi këtij kontributi që ai ka dhënë në letrat shqiptare, në krimtarinë shqipe, do të kemi mundësi të diskutojmë me një studiues, ai është gjithashtu shkrimtar, por mbi të gjitha sot është edhe në cilësinë e mikut. Është zoti Ermir Nika. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që jemi së bashku edhe të kujtojmë, por mbi të gjitha të evidentojmë pikërisht këtë kontribut të jashtëzakonshëm që ka lënë poeti i mirënjohur Bartur Londo. Nuk e di si jeni informuar për sa i përket ikjes së tij ndarjes nga jeta. Po ishim para 6 ditësh, u kisha komunikime me Bardin, me Londo, kisha komunikim dhe e dija që ishte futur ditë të fundit në reanimacion, po me bindjen duke folur edhe me mjekun Urges Pajiu, djalin e shkrimtarit të mirënjohur Gjevahir Spajiu, i cili ka qëndruar mjaft afër shkujdesur si për babain e tij. Dhe mendova që do të ta kalonte. Pasi neve edhe drejt në krishtlindjeve e festuam si grup, si shoqëri me Gazmen Mullajin, kompozitorin e njohur, me profesor Pangon, edhe me një kolegun tim, është pedagogin ton Noti, unë umblodhëm edhe nuk e mendova kur që do të ishte drega e fundit. Pastaj mora vesh për përgjegjësinë e tij dhe futje në reanimacion. Ka ndetur rreth 4-5 ditë, mos gaboj, unë merra telefoni nuk përgjigjej. Komunikimi i fundit ishte pak sa i prekshëm sepse më tha, nuk më tha që do hyj në reanimacion, më mori. Edhe më tha, "Miri, më merr telefon, më merr tha." Po i thashun do të marr, se do dalësh nga spital. Më merr tha. Kur e merrja pastaj ditë më vonë ai nuk ku përgjigj. Dhe duke pirë kafën e mëngjesit në një lokal, shikoi titrat edhe Nuk duhet ta besoja, nuk e pranoja dot, po ishte një realitet i paktyshëm. Keni patur martinë shumë të afërta. Shumë të afërta. Edhe keni bashkëpunuar shpesh. 8 vjet në Ministrinë e Kulturës, Bardhyli ka qenë këshilltari ministri, nuk kam qenë drejtori detoris. Për post kësaj marrëdhënie institucionale ne ishim shkrimtarë në gjenerata të ndryshme. Edhe qenia pranti për mua dhe për shumë nga autorët e tjerë, miqtë e tjerë ishte një shkollë. Realisht ishte një shkollë. E nuk e jam mësuar ende me largimin e ti, di që dikur të atakoj, dikur të më shfaqet për sëri, po fatkesisht të tjilë kemi humur shumë kolegë këto vite, këto kohë, dhe normalisht me Bardhin duke qenë se isha afër, duke ditur se çfarë kontributi i ka dhënë letërsisë shqipe në 50 vjet, mendoj që është një humbje pazëvendësueshme. Dhe për gjatë këti gjysëm shekulli, në fakt të gjithë gjurmët që kanë lënë, në bënë që edhe të kujtohemi. Atë foto e kam shkruar unë. Cilën nga fotot ishte foto? Ajo ishte përpara kësaj, me Ilir Gabin. Një aktivitet për Petro Marko, në umblodhëm, dhe një intervistë të dy, po me shkrimtarin Ilir Kadia ishin bashkë dhe unë kam shkruar atë moment. Por keni edhe më shumë kujtime të tjera? Shumë. Shumë të tjera. Megjithatë, bëjmë një rezume për sa i përket profilit të poetit për Bartur Londo. Bartur Londo, nuk do të bëja atë biografinë, ka lindur në Lip në vitin 98. Disa nga momentet kyçe. Ai ka qenë një nga kryetarët më reformatorë të lidhjes shkrimtarëve, ai dhe Gjevahir Spajiu. Është një nga poetët që solli ndryshimin. Për shumë mund të kujtoj një moment që Bartur Londo kujtonte gjithmonë, mos gaboj vitin 90, atë 90 ai nxori librin Si ta qetësoj detin dhe zëri i Amerikës i kushtoi një speciale këtij libri dhe foli arsi pipa dhe tha: si shikoni gjendjen në Shqipëri, ka dalë një libër i një poeti shumë të njohur shqiptar, Si ta qetësoj detin, dhe unë shikoj se që duke lexuar këtë libër, parashikoj një lëvizje shumë të madhe në përmbysjen e sistemit. Bartulli vjen në lidhjen e shkrimtarëve, të gjithë e dëgjonin zonën Amerikës, por nuk e thoshte, unë nuk e dëgjoja, nuk e dija që të gjithë e dëgjonin, dhe shikoja të shqetësuar një pjesë të ngazëlluar, shkoi tek kryetari i lidhjes, tek Dritroa Golli, më thiri, nuk e dija, tha, kishim marrëdhënie shumë të mira. Dhe në një moment më zgjat një dokument nga ATSH-ja, unë lexoj, tha, si u bëra, nuk e di, apo mbyshoj fytyra, mendova familje, mendova vajzat. Edhe i tha, dritroj, si që ishte dhe aji, e lexove, po, mos u shqetëso. Këtë da interpretoj, nuk të kesh pasoj. Pra, i dha një mbrojtje frontale, se një kritik e tillë nga Arshipipa në atë ko, ishte fatale. Dhe kështu e kujtonte një nga momentet që mund t'i ndryshon të jetën. Pastaj Bartulli mori drejtim e lidhjes, lidhja u hap, filloi u zgjerua edhe me antëbotimeve, edhe me marrëdhënie me shkrimtarët, për shkak të mos gaboj, ka qenë artja e Jevtushenkos.
Pastaj kontributi tim politik dhe nuk u shkëput asnjëherë nga poezia. Dhe nuk e pa veten asnjëherë si të paktën këtë kam me siguri si pushtetar, si njeri që kishte vetëm ndihmonte, drejtonte shumë mirë, unë kisha një mbështetje shumë të madhe se të bësh politika reformuese në fushën e librit ku s'kishte as ligj asgjë. Bardhylin e kam pasur një nga njerëzit, një nga e them ata ëngjit që më mbronte dhe mbronte edhe kauzën e komunitetit të shkrimtarve. Ishte kohë që Ministri i Kulturës kishte Bardhy London, kishte Lazerstanin, kishte Gazmenullain, kishte Aurel Plasarin, Luan Maltezin, Zhani Cikon. Unë ishim një grup shumë i konsoliduar në gjitha pikpamjet që në farë mënyrë punuam dhe mendoj që kemi dhënë një kontribut. Po përsa i përket stilit të shkruar të ti? Bardhi është lëndë, do të më falë gjithë në Bardhi, sepse gjithë më nuk e pranoj do të atë momentin që... Unë një më këtë ju prezentova si një mniki ti. Ka një rol të dorës parë, nga të autorë si edhe Gjevahir Spahiu, si edhe Frederik Reshpia, pa përmëndur autorët e njohur Ismail Kadare, Dritura Gold, Fato Sarapi dhe Martin Samaj. Solën një frym krejt jetë në vitet 70. Më thënë, ishte ja i brez që unë e theme një fjali, që në vitet e të dhjetë, socrealizmi kishe dalë demode. Pra kishim autor në poezi, autor në prozë, shkrimtar të filmit, autor tekstesh, një plejade të tërë, për Bardhyli është në ato plejadën e, është në reshat e parë, që në vitet e të dhjetë kishim një Shqipëri shumë të emancipuar nga aspekti intelektual, kulturor, dhe socrealizmi përqeshe që në ato. Ishte një dekadë e tërë që përgatitin ndryshimet të mëdha. Dhe Londo ka një rol të jashtëzakonshëm këtu. Përmend vetëm vdekja e vajzës Naim Frashit, një poezi që e demaskon regjimin në një këndë shumë denigrues. Fati që edhe në atë kohë nuk duhet të flasim vetëm për goditë shkrimtarë, por edhe për mbrojtje. Pra ka pasur kolegë, dinjitos që i kanë mbrojtur shkrimtarët dhe vetë Bardhyli nuk ka pranuar të bëjë për shembull të lëshojë dokumenta për kolekte ti. Pra dhe kjo gjë duhet vënë pa, sepse është bërë dhe një qëndres shumë e fortë. Por kanë qenë të gjithë bashkë. Kanë qenë të gjithë bashkë. Nuk ka qenë vetëm qëndresi. Shkrimtarët e vërtet kanë qenë gjithmonë bashkë. Edhe kjo i ka bashkuar. Një mision. Sot nuk mund të imagjinosh që një poet i ditëve të sotme mund të bëjë një poezi, mund të sakrifikohet, mund të bëjë burg, mund të humbë lirinë në emër të fjalës, në emër të fjalës lirë. Nuk e të rinjtë të sotme nuk e kuptojnë. Apo për një këngë, apo për një film, mund të dënohesh, mund të sugjerosh në minjerë, në gurore. Ja, sot është një realitet tjetër, është një kohë e cila na ka dhënë një imunitet shumë të fortë, por na ka dhënë edhe një identitet shumë të fortë. Dhe mendoj që sa i kishim gjallë ai respekt që do duhet ti kushtonte shteti dhe edhe shoqëria nuk ishte të ndara, ishof bashkë. Së bashku. Nuk e morën. Kam qenë edhe në momentin e vështirë. Çfarë më tepër? Po kam qenë në një moment vështirë të ti. Në dy momente, mund të them, kur mori vesh sëmundjen e bashortes. Po. Valit edhe momentin kur u shkarkua nga detyra 90 ditë para se dilë në pension. Edhe kjo duhet thënë. 90 ditë një shkrimtar si Bardhy Londo. Me motivi? Ndrimi stafit. Ministri ndërkohë kodi punës kishte 90 ditë parashikuar që ku largohet një... Duhet 90 ditë për dorëzimet ati ju kërkua ju mbyllë zyra dhe erdhi në zyrën time, nuk isha vetë i trëmpur me thënë të drejtën, Gazin Mullaj po ashtu, pësojt një të në fatë, edhe unë ulën dhe tyrë, nuk e kam të pozicionimi, por lufta ndaj njerëzve që është një kornizë shumë e vogël, shumë elitare, e cila i ka dhënë këtij vendi dhe s'është përbërë si asete. Detyra e këshilltarit nuk është një post, nuk e mendoj. Këshilltari i kulturës nuk është një post politik. Këshilltari i kulturës absolutisht. Ministri i kulturës janë poste politike në Moskavë. Janë poste politike, po duhet të kemi parasysh një politikë kulturore. Pra nëse shikojmë prapë të ndarë në dy fronte, atëherë nuk shkojmë tek pluralizmi. Kështu që këshilltari i kulturës apo ministri i kulturës, nëse do të ishim, unë do ta japja si sugjerimi vetëm i post që duheshë me konsensus nga të gjitha postat është ministri i kulturës. Sepse po patë kulturën, ke identitetin, ke integritetin, ke integrimin, ke turizmin, pra gjithat kthehet edhe në ekonomi dhe në diplomaci, është aseti më i fortë që ne kemi. E për më tepër të kesh këto figura këra, është vlerë e shtuar. Me gjitha të ishte i arrirë edhe në karrierë, ishte i jashtëzakonshëm si poet, e mbi të gjitha me shumë virtyte dhe cilësi të jashtëzakonshme edhe si njeri. Si njeri, deri ditën e fundit. Ishte njeri që kishte ardhur nga një fshat i Përmetit në Tiranë, atë Tiranën me shumë rrisje në atë kohë, do të ishe shumë i talentuar, që shtetit kishte vëmendje, dhe ashtu e kishte çar vetë. Ne kemi qenë në shumë udhime jashtë. Pse kam qenë në një moment kur mori çmimin ballkanik për poezi në vitin 2011. 2010-2011 ishim bashkë në Rumani,
Brejla, dhe ishim përfaqësuesit e poezisë shqipe, ishim tre, ishte Bardhyl Londo, Salim Bashota dhe unë. Dhe Bardhyli mori çmimin ballkanik. Ne u gëzuam shumë, që shkoj tek Shqipëria dhe u gëzuam shumë që e mori Bardhyl Londo. Kush do ta merrte tjetër? Por që dhe rumunët kanë poezi shumë të mirë, aty ishin nga shumë vende. Dhe ishte një moment që ai e përjetoi me gëzim, por gjithmonë ai gëzimi që është diçka e zakonshme, pra nuk i kalon dhe në atë delirin që përjetoi një pjesë artistë. Dhe ose kur kemi takuar Vaçezele në Zvicër, bashk me Gazmend Mullajin, me Gudar Beqirin, me Gazmend Pajën, kemi qenë një grup Ysi Zelën, kemi qenë një grup shumë i mirë që vajtëm dhe i bëm takim Vaçes në ato kote saj të fundit, i botuam dhe një album dhe i zhvilluam një koncert shumë të mirë. Edhe Bardhyli kishte pasur bashkëpunime tekst të këngësh me Vaçes, sillin episode nga më të ndryshmet. Ja kështu. Kemi se çfarë kujtojmë dhe kemi edhe shumë gjëra të bukura më. Shumë gjëra të bukura. Nuk, domethënë, tani më kanë dalë gjithas si një film, edhe në këtë moment që un flas me ju. Por na kalon edhe librat e ti, kështu që. Librat po. Edhe kjo është një formë për gjithë lexuesit që e kanë admiruar mënyrën e tij të shkruarit. Pa diskutim mund të rikthehen edhe një herë çfarë do lloj libri sepse edhe kur i lexon për së dyti nuk është njësoj si era e parë. Kështu që ka forma të komunikimit akoma me të aspekt. Kam qenë në një moment delikat kur isha me Robert Elsin. Dhe në shkallët e lidhjes, më dhe në koridorit e saj u has me Bardhylin. U përshëndetëm, nuk e di. Patëm një lloj kështu qëndrimi të dy. Bardhyli ishte shumë i dashur, po mbajti një lloj. Edhe distance, Roberti një lloj distance që nuk e kuptova tamam se ku i u kishte mbetur. Po janë episode shumë interesante. Pra, Bardhyli ka qenë shumë krenar për poezinë e tij. Dhe nuk joshej nga një çmim apo për të nuk ishin shumë rëndësi. Për ai kënaqësi më madhe kishte kur botonte dhe merrte gjithë atë adhurimin. Adhurimin e më i lartë besoj për të gjithë poetët, pavarësisht se edhe çmimet e tjera kanë simbolikën e tyre, po kishte ndonjë peng kur i referohemi aspektit vlerësimit? Peng. Kishte peng me jetën që sa rriti do t'i bënte të gjitha gjërat që kishte në mendje. Pra, mendojnë që një që do donte. Nuk bërja tjetë që mendoj që i kushtoj, a i ka dhe një libër të mrekullueshëm, Jeta që na dhan. Pra jo jeta që do donim ne të bëni, po jeta që na dhan. Edhe për shkak të kohës. Sigurisht, pra, këtu unë e lidh me kohën, me kontekstin e kohës. Kontekstin historik, sigurisht. Edhe vështirësit me cilët janë përbalur të gjithë, le themi artistet e ati i brezi. Sigurisht, ishte një kohë që kaloi nga një diktaturë në një transicion. Pra, nuk ishte demokraci e Mirfield e pastër. Nuk e jetuan atë periudhë dhe e mbajtën mbi shpinë. E mbajtën mbi shpinë edhe në një farë mënyrë munduan që të reduktonin çdo dukuri negative apo kërcënuese që i vinte kulturës apo shoqërisë. Mos harojmë që ka shumë vende në botë që armët më të fortë kanë kulturën. Pra, marrim edhe Rusinë, e cila nuk ka një ekonomi të mirë në 30-a, 40 vjet, por ka kulturën që mbahet fort. Dhe apo luftat etnike, atë janë luftat tek terrenet gjuhësore. Dhe këto janë shumë të rëndësishme. Kështu që po goditë letërsinë. Riset janë shumë mëdha. Dhe këta njerëz e mbajtën. Dhe këta njerëz shkruan shqip, morën riset e papunësisë, të goditjeve të një pasnjëshme, të mos shpërblimit të asaj pune, dhe ikën thjesht me atë emrin e tyre, asgjë tjetër. Po lanë shumë gjurmë pas. Lanë gjurmë të mëdha, absolutisht. Edhe janë këto gjurmë që do të na ndihmojnë patjetër, edhe do i jetësojnë edhe përgjatë brezave në vijim. Faleminderit shumë, Ermir. Faleminderit ju.